Rogan. Ha baby, se na një lejt li shkundi muj së pom edhe dhe i treti sanet po ndrojnë të munu më koni njeti poj është jam jam a jo bashi kejti lejti shkundi. In the Olympic Games in Rio, will you compete in 1500 meters? No, 5000. 5000? Yes. 5000. Que nosaltres diem de Sabadell. Vam fer un míting l'estiu passat a l'aire lliure, que va ser amb una...